Kuptohet ky proces, cili është qëndrimi i qeverisë së Kosovës? Ajo që kemi parë nuk do të bëhet kualifikuar si reagimi i qytetarëve serb. Pra aty e pamë figurat ullëhesë aktuale të listës serbe, po ashtu edhe një lider të një partize të vogël, zotri Aleksandar Jablanović, ai ishte i pranishëm aty. Dhe nga rreth 45.000 dhe 50.000 banorëve të Veriut, ishin arritur që ti të bojnë besoj familjarët e tyre, do të rreth 2-300 veta. Që me ndoj se është një dëshmi e asaj që e kemi thënë në mënyrë të përsëritur, se lista sërbe ka hub epitetin e përparësuesit të qytetarëve sërbë, sidomos në Veri. Sa i përket qëllimit ton, ajo është publik, do të të synimi është që të normalizohet në tërsi jeta në të dy anët e lumit Ibër, që të lehtësohet e të përshpejtohet integrimi i qytetarëve sërb, dhe të mos ketë as relika së do të simbolika të ndarjeve, të tensionimeve, të një të kaluare të hidhur, por që të ecim përpara dhe të ashtojmë bashkëpunimin e komunikimin në ndërsjellë. Zotë Vokre, kemi parë gjatë ditës se ka pasur atë punime në bërë disa matje ngjyrosje të pjesës të poshme të urës Ibrit. Si do të shkoj ky proces, pra kur do të bëhet testimi dhe kur planifikohet që të bëhet hapja? Nuk mund të jap datë të sakt, moment të sakt, kur do të bëhet hapja, por do të thotë është duke u përcjellur me kujdes situata, nuk ka ndonjë potencial për trazira, nuk ka sinjale për agim të qytetarëve serb, përjashtimisht eksponentëve të listës serbe, që ashtu e kanë humbur shumicën e mbështetjes politike. Matjet janë duke u bërë, një pjesë e tyre janë kryer, dhe duke se gjithçka është në rregull nga aspekti teknik, do të thotë vetëm pritet momenti më përshtatshëm që të normalizohet qarkullimi mbi punën kryesore të Ibrit. Besoj ju kujtohet, zoti Vokri, e pa të thënë që hapja e urës së Ibrit do të bëhet para vjeshtës gjatë muajit gusht. Do të bëhet, qëndron kjo akoma apo jo? Po, pak është qëllimi dhe jam bërë sigurt se ashtu do të bëhet. Gjatë gushtit? Po, vera, shlihet edhe në shtator. Natyrisht sa më herët, aq më mirë. Do të analizoj edhe një gjë, kam thënë në mënyrë të përsëritur, edhe më parë, edhe ku fundit, që nuk është qëllimi i qeverisë së Republikës së Kosovës që të duket se është mos përpilëse ndaj ruajtjeve, ndaj kritikave të partnerëve ndërkombëtar. Pra jemi konscient për ato dhe jemi në bisedime me ta. Ashtu kemi thelluar kështu komunikimin edhe me qytetarët serb, jo vetëm me përfaqësuesit politik, edhe në këtë rast, për të thënë përfaqësues politik, në atë formë ndoja në ata të cilët janë të interesuar për integrim dhe të cilët kanë mbështetje qytetarëve. Publik nuk duket kështu, zote i Vokri, në publik nuk duket kështu. Kemi parë reagimin e shteteve të Kuintit, po ashtu edhe